Aktori i njohur Jul Deda ka reaguar në rrjetet sociale me një mesazh të ndjerë në mbështetje të kolegut dhe mikut të tij Bes Kallaku, pas deklaratave emocionale që ky i fundit ka bërë në lidhje me jetën, familjen dhe vlerat që e udhëheqin sot. Në një postim të shkurtër të publikuar në Instagram Story, Deda u shpreh se fjalët e tij janë të dedikuara kryesisht për ata që nuk e njohin vërtet Besin, pasi sipas tij njerëzit që e kanë pasur pranë nuk kanë nevojë për sqarime. Përtej punës, karrierës dhe publikut, Bes Kallaku është një nga djemtë me zemrën më të bardhë që kam njohur në jetë. Nëse ka mundësi të bëjë për ty diçka të vogël ai bën maksimumin, shkroi Jul Deda, krahas videos së podcastit, ku ishte i ftuar Besi. Reagimi i Jul Dedës vjen në një moment kur Bes Kallaku po komentohet gjerësisht për anën e tij më reflektuese dhe të ndjeshme duke zbuluar një dimension më njerëzor pas figurës së humoristit që publiku ka ndjekur për vite me radhë. Kujtojmë se Bes Kallaku u nda nga këngëtarja Xhensila Myrtezaj me të cilën ka dy fëmijë, ku na duhet të themi se ishte një divorc që bëri bujë të madhe. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.